Ambasadori ose bëjes Bernard Boshard nga Shkodra foli për protestat e studentve. Si pas Boshard, ose nuk e ka momentalisht në fokus në ndryshimin e sistemit arsimor në vend, por dekleroj se ajo së bëheja si i gjithë komunitetin dërkomtar është pro një dialogu midi studentve dhe qeverisë. Studentët fokusohen në ndryshimin e sistemit arsimor dhe kjo nuk është në fokus të misionit oso bëjes. Në të njëjtë në kohë në mbështesim të drejtat për protestë të paqësore dhe po ashtu si gjithë komunitetin ndërkomtar dhe në kemi kërkuar që të ketë dialog. Lidur me e curin e reformës në drejtësi, Boshart tha se Shqipria ka ligje shumë të mira, për problemi si pas ti, qëndron të egzibatimi. Kemi nevoj për një gjysore mjaftë të mirë dhe kjo është akoma në proces në Shqipëri. Kjo për funksionon mjaftë mirë me reformën e drejtësi, por ka nevoj gjithashtu për ndërgjësim dhe në këto përbëjmë, ndërgjësimin që gjërat mund të shkojmë në drejtimin e gabuar dhe mjaftë keqë. Prezenca e OSBS dhe Universiteti i Arteve hapun në hollin e bashkisë shkodrës ekspozitën Krimi Mjedisor. Ambasadori tha se Krimi Mjedisor është një shqetsim për Shqiprin dhe vetëm 32 raste janë dërguar në gjukatë.